Një vrasje tronditi orët e para të ditës në fshatin Banj të Malisheves në Kosovë. Policia konfirmoi se një person i moshuar është gjetur pa jetë rreth orës 7 të mëngjesit, i qelluar me armë zjarri. Efektive nuk i është dashur të jetonin gjatë për të zbuluar agresorin. Sipas dhënësit të policisë për rajonin e Gjakovës, Sheremet Elezaj, një person është vetë dorëzuar lidhur me ngjarjen e rënd dhe mendohet se ka qenë pikërisht ai që ka hapur zjarr mbi viktimën. I dyshuari është po ashtu në moshë të thyer. Motivet e krimit nuk janë zbardhur ende, ndërsa marrja në pyetje personit në fjalë vazhdon. Njësitë policore dhe prokurori i shtetit janë në zonë dhe po ndërmarrin të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, sqaroi zëdhënësi. Një ditë më parë dy persona mbetën të plagosur si pasojë të shtënave me armë zjarri në Rahovec. Ata u dërguan në spitalin rajonal për trajtim mjekësor. Edhe në këtë rast dy autorët e dyshuar të ngjarjes u vetë dorëzuan në polici, ndërsa pas bastisjeve të kryera forcat e rendit gjetën dhe sekuestruan 6 armë të ndryshme dhe municione.